Ka heshin e portokallin e kemi të ftuar special, unë personalisht ndihem shumë mirë, sidomos kur e ftuara është femër. Ajo është femër e fortë, merret me politikë, ka qenë gazetare, ka qenë ministre, zonja dhe zotrin, vjen në skenë Malinda Bregu! Linda, kënaqësi që të kemi në Portokallin. Në fakt, ne do donim shumë që të shkëmbenim disa mendime politike për situatën aktuale të politikës në Shqipëri. Në fakt, dhe unë do doja shumë dhe besoj që do të isha një nga njerëzit më të lumtur në botë që të shija që emisionet politike të drejtonin gra gazetare. Por kanë tritur dy burra sonte, përsa kohë ende edhe politika e gazetarisë dominohet prapë nga burra. E nuk besoj si unë ngele teatri. Jo, nuk na ngele teatri, ata me zi të presin në fakt. Malinda Bregu në RTV Kashari! Una qave, koke na qave! Higa da bra! Una! Pli, pli, pli na si pli. Rëmë që në di. A bashkë? U të agër dhe mirë. Një brëma, urdo, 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 urdo. Se thua ti, si jeni o rezotori? Qa të ty, qa të ty? Qa të mund? I që se nuk shqip ke pare. Zonjë, zonjë, zonjë. Tre, dhe, he? Qa zonjë, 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 zonjë. Në regull, në regull. Në fali se... Në fali se në gjithë qikë që rëmuj se kërë është... Se unë ndjek mondën, jo se... Nuk jeni të vetëmit. Nga që ndjek mondën, branda isha këtu. Qa për ndjek ti? Ndjek mondën. Ju e ndishti mondën? Qa ndjek, qa ndjek? A ndjek jo mondën, qa ka? Mondën, mondën, po vetë për mondën, ndjek mondën. Jo nuk e ndjek se mi bërshoqe. Nuk e ndjek... Ecim paralel. Me mondën, e? Mi mërëma, Rënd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 ë
mundësi të vazhdosh sotëri. Kasarit, mi brëma zonja ma... Mamin mire ke thot, po pjetë që dove... Zonja ma... Majlinda, po të Majlinda. Zonja Majlinda, mamin mire ke... Mirë, kalimderit, mirë, po... Këtë të që të si... Kur ta kaloni këtë pyetje, bëjmë gati për tjetë. Në regull, ja, zotëria atje, vazhdosh... Sot nuk do bëjmë po, nuk do bëjmë po... Edhe sotë që ka femëre... Politike ka fjallën. Politik, politik, nuk do me politik, nuk do me politik. Mirë. A mund të të shkë... A pule! Qarë e tu? A mund të të shkutoj emin? Mos të tas Marina, të tas Lili. Jo, jo, jo. Po qa? Linda, Linda. E ke problem? Për të bërë komunikimin më të lirëshëm? Në fakt, në shpim të rasin Maja, sot. Maja. Qo që këndon, asha? Jo. Për që? Për të rëndë, bëllë. Për Maja, sot. Pëtja parë direkte për ty, Linda. Maja, kush është më mirë sekretar? Luzin Basa, apo Sali Berisha ka qenë më mirë sekretar? Pra pyetje politike do bësh? Po tani... Unë besoj se edhe Lulzim Bashën, po ta pyes është bashkë me ne të gjithë, do të thotë se si Sali Berisha nuk ka. Kam unë një pyetje pa politikë. Pa politikë. Nashi, sa e keni rogën edhe pse? Dekor, kalon një pyetje tjetër. Në parlamenti shqiptarë, kush nga gratë që janë deputete, kush nga ato është më bukurosja? Ti e 20 vite me vones, nuk kam dërmon të martohem prap. Jo, e? E dyta, unë besoj dhe them që gjitha gratë janë bukura. Nuk një asë një grua që të mos jetë e bukur. A, po që femër... Nëse ti do vazhdoj të ishe ministre integrimi, qëfar do bëhet një gjë që se ka bërë kjo ministre aktuale integrimit? Unë do të meresha me integrimin e Shqipërisë në bashkimin e Europian. Se kjo nuk bëhet? Unë do të merësha me integrimin e Shqipërisë në bashkimin e Europian. Duket se as ju nuk dëgjoni më për integrimin. Dakor. Kisha unë një pyetje. Atëherë, si ju duket qyeti Rama? Juve, vetë. Mua më duket kundërshtar. Kundërshtar?
Shife shkruaj. Shife shkruaj. Shife shkruaj. Shife shkruaj, shumë mirë tha. Nuk duket, ai më duket si ka si çare. Po do të si ka bateriu më i madh i parlamentit, ai duket më. Vazhdo. Tani zonja ma min e tha tjetër në rregull. Zonja Maja. Kam i pyetë për ti, kush nga partitës më de... De mode? Jo, nga më de... Dembele? Ej! Kush nga partitës më de... Debile? Që të dukë? Debile? De... Bapadem? Jo! De bapadum? Tibi... Ej! Bële të më... Qa zëtërri? Kush është më demokratike? Kush është më demokratike? Demokratike? Po t'je di që unë jam me socialiste, apo ta jap një këshu, me shokun e në verë. Me kuptoj që po t'humbin arsye pëse je, po mos unë dhe. Mos unë mërzit pëse. Unë jam me shokun e në verë dhe partij socialiste. Mos unë mërzit. Ka është po them? Mos unë mërzit. Kush është pëse ja pëdëja, apo lëse i është më demokratike? Absolutisht partija demokratike. Lindi si partija e parë demokratike dhe duhet tjetë partija demokratike. Ka pare dyshim. Tani, unë jam shumë kur... Apo, ve! Të ke! Nuk i vetëmi nga burrat. Jam kurios. Nuk i vetëmi nga burrat. Jam kurios, po jam kurios. Juve keni qënë gazetare më përpara. Pse e latë gazetarin dhe futët në politik për më shumë fama, po për më shumë lek? Jo, nuk lash gazetarin. Në fakt, unë njëtën kohë që ushtroja gazetarin isha pedagoge në fakultet, dhe i lash të dyja për të bërë politik, sepse pavarësisht se ka një opinioni cilin basë është shumë i përgjithshëm se në politik hyet vetëm për të bërë lek, unë besoj se në politik ata që duan të merren me politik, duhet tjenë politik për të bërë ndryshim. Edhe unë thash, po bëj po... Mos këtu, mos! Po bëj politik që të bërë të lekët. Tanin... Ja pas ka marrë dorën politikës e qabë. Urdo, qovim qatë ti të bërështi si galat mos bëj, po bëj gazetarën. A, nuk kam nevoj farë unë për këtë, në fakt. Rizim mut me shqit. Ja dhe unë e hoqa, na i nati. Në qovë se e keni merak. Tani, unë do t'ju interpretoj ju të dyve. Be qa duesh ti, unë do t'ha. Ulloni. Që shullurë? A që, jemi... Zakonisht moderatori është në këmë. Në regu, vazhdo. Po t'ju pyes se ku dalon një gazetar profesionist nga një pseudo-gazetar apo nga një gazetar amator? Po. Si do të përgjigjeshit? Mirë, faleminderit ti që shke qenë njerë. Rofsh. Dimo? Kush? A i që ta mbushu me frymë, dhe nxiret shkrete se na le këtu. Një gazetar profesionist, nga dalon nga një gazetar i cili nuk është profesionist, por është pseudo-gazetar. Si mendon ti, dhe majmë një mendimin të ndje, si mendon ti? Unë mendoj se një gazetar i mirë dhe profesionist duhet këtë qëllim që t'i shërbej publikut edhe t'otë vërtetën. Kurse një pseudo-gazetar është një thashët e me gjitë cili më merë rogë, pra paguhet. O, ty të lumë të mojë! Tani gjeni vetë se ku jeni! Të lumë të bra! Gjeni vetë se ku jeni! Tani një mesaj për gjitha ta që po ndjekin në të momente në radio televizion e ka... Ka mund që të thua... E ka një mesaj, tash, Nuk është as vitiri, dita e verës kaloj, se zakonisht këshu është urojnë në gëzuar, por do t'i uroja me gjithë zemër gjithëve të kenë sa më shumë ditë të gëzuara dhe me buzëqeshjen jetën e tyre, e cila fatkesisht është për ditë dhe më e vështirë. Mbyllën emisionin të të lumë goja. Faleminderit për ftesën. Unë do t'a mbyllja duke ju dhënë dorën dy të ftuarve. Faleminderit që më ftuat në emisionin tuaj për 2 minuta u bëimi dhe suksese. Po ske lekët do marrë, ske të bëshu, do marrë lekët. Do të paguajmë. Kjo është e sigurt, në fakt e kam qartë sot. Mirë, na ditë, ja vjen. Faleminderit. Faleminderit.